Për dorim detyre, në kohën kur keni drejtuar, keni qenë drejtues në komisariatin e Gjirokastrës. Po. Ju duke e ditur këtë fakt, hetime të prokurorisë Gjirokastrës, keni vendosur të kandidoni. E keni deklaruar këtë fakt? Jo, nuk kam qenë personal hetim. Nuk kam qenë ndjenjë fare. Për të qenë ndjenjë. Jo. Çfarë vendosur? Sa ju akuzon prokuroria do të hita? Për shpërdorim detyre. Në lidhje me çfarë? Me rastet në një ku kam qenë në kohën e shërbëtrimin dhe tyres si shef krimesh. Pa që ndrimi keni ju për të akusë për mundi? Ju kemi bëtë në sakë. Që pa ka ndodhë në atë kontrolë, zoti Ida, sepse kuat në dosën e përgurisë të Gjirokastrës që janë shmangur dhe ka dushime edhe për bashkëpunim. Edhe një gjykimet bëhen në sallë dhe nuk diçka. A ka dy përgjykim çështja juaj? Jeni jo. Jeni kur pasjakë dhe çfarë do të thoni qytetarëve se dihet që do ta vijoni detyrën e krye të bashkisë, ndjeni ndoshta të moralshëm të jepni dorëheqjen për të përballur me drejtësinë? Patjetër, nëse do duhet, po.